si një shkrimtar duhet të ketë një raport me të shkuarën? Ajo është gjithë dënda ime si shkrimtar, të s'pothem dënda shkrimtarit, se mund të ma kundrështoj dikush, po. Dënda ime si shkrimtar gjendet të këshkuarë, të këshkuara ime, të këshkuara të historitë që unë një, të antropologjia e Shqipërisë, e konteksteve shqiptare, të këprallat komtare, të këfolklori. Aty unë e gjaj materialin kryesor për të shkru. Unë kur kam takuar një të afërmin tënd, profesor Aleksin, Aleks Dushin, më kam mahnitur me dijet e tij për folklorin edhe për etnografinë tonë. Po më duket sikur rrëfimet të tilla i takojnë një periudhë tjetër. Ti je një djal i ri, je shkrimtar i ri, djal i ri që ke studiuar letërsi dhe je i hapur ndaj rrymave të tjera. Pse vazhdon ti jesh akoma i lidhur me traditën tonë? Aty e gjej materialin, aty e gjej gurrën, aty e gjej burimin, aty e gjej burimin të tërësia ime. Nuk ka një arsye që mund të thëmë për këtë shkak, është shkaku, është arsyeja si të thurë që më zgjadhë mu, jo unë arsyen. Aty e gjej burimin, dhe kjo është arsyeja ndoshta pse do dhe kjo ndërlidhje mes besës, pra është shkuara dhe ardhmja që është tatuazhe ose e tashmja. Që që për me ndërlidhë këto dy epoka, pra nuk jam komplet i investum tek shkuara, tek folklori, tek historia, për aty gjej ato bazën, gurrën, fillimin, zanafilën, dhe pas taj fili shtrihet edhe në tashmën dhe shkanderi në tardhmën. Nuk ka një arsye konkrete, është natyrshme, si të thosh, nuk kam çfarë thënë.